Pas debatit mes Arjolës dhe Antonelës, Atdheu flet për Antonelen, është goca e mirë, por debati në Big Brother mes Antonelës dhe Arjolës tërhoqi vëmendjen pas përmendjes së Atdheut, duke u shprehur se kishin inate nga jashtë. Pas kësaj, Atdheu ka reaguar nëpërmjet postimeve në Insta Story ku shkruan se me Arjolën janë njeft miq të mirë. Për të ditur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mbrëmjen e djeshme i ka bërë një video live në Instagram me Ardi Trunin, Anait Kalotin dhe Kledi Hysin, ku sigurisht kurreshtje së djemve për këtë çështje nuk u ka shpëtuar. Atdheu ka thënë se Antonela është shumë gocë mirë, por nuk e ka kuptuar se pse e ka bërë atë reagim. E më pas, teksa ato e ka ngasmuar, ka thënë, nuk dua të prononcohem. Thank you.